Parlamentarët kanë informuar gabim, sepse nuk ka asnjë rregull në ligj, nëse ka lexojeni dispozitën dhe nenin përkatës, nuk ka asnjë rregull në ligj që kërkohet vendim i ndërmjetëm nga Komisioni për shtyrjen e afatit. Është një rregull që ju e keni vendosur në vendimin e krijimit të komisionit, sigurisht që është në kuadër të gjetjes konsensusit për zgjatjen, por afati i veprimtarisë së komisionit është kompetencë ekskluzive e propozuesit për ta paraqitur në konferencën e kryetarëve dhe vendimarrje e konferencës së kryetarëve. Kështu thot ligji. Pra është konferenca e kryetarëve që përcakton kozgjatjen e veprimtarisë së komisionit. Së dyti, nuk ka rëndësi se kush e ka sjell çështjen në konferencën e kryetarëve. E rëndësishme për konferencën e kryetarëve do duhet të jetë: komisioni e ka përfunduar punën e tij apo jo? Dhe unë po ju deklaroj këtu dhe mund ta verifikoni që komisioni nuk ka përfunduar ende planin e tij të hetimor, planin e tij të punës. Dhe sako nuk ka përfunduar planin hetimor, nuk mund të ndërpritet veprimtaria e komisionit. Madje absurditeti juaj, zonja Spiropali, ka shkuar deri aty sa afati i komisionit ka përfunduar dje dhe ju nuk i keni dhënë kohë komisionit as për të hartuar raportin përfundimtar që do duhet i paraqitet seancës plenare. Pra praktikisht ju e keni vrarë pa produkt komisionin hetimor. Nuk e keni lejuar opozitën të bëjë punën e saj. Më thoni sa dhe si komisioni hetimor, kur i ka përfunduar afati sipas vendimarrjes që ju keni marrë dje në mënyrë të njëanshme në konferencë kryetarëve, do duhet mbledhet për diskutuar raportin e vet përfundimtar, se duhet ja paraqisë sa seance siç thot ligji. Prandaj vendimarrja juaj e djeshme është tërësisht në kundërshtim me ligjin, është tërësisht në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Shqipërisë dhe me të drejtën e opozitës për kontroll parlamentar. Dhe po ju sqaroj edhe një herë dhe po ja kërkoj me shumë mirësjellje, reflektoni, rimblidhni konferencën e kryetarëve, zgjasni afatin e komisionit hetimor, të mbarojmë planin e punës, sepse është e vërtet që e kemi zgjatur dy herë, po e disa e keni zgjatur. E keni zgjatur me dy javë. Të mbaroj planin e punës brenda një jave, t'i japim dhe dy javë të tjera kohë për të përfunduar raportin përfundimtar, pra në total 3 javë, dhe të ketë pastaj mundësi që të paraqesin se cila palë nëse zbien dakord me raport për bashkët në seancë plenare. Por mos pengoni punën e këti komisioni. Së dyti, se thash, dëshmitari ka shprehur vullnet për të ardhë. Nuk e ka vullnetare ardhjen, zonja kryetare, në komision Ilir Beqaj dhe të dëshmitarë. E ka për detyrë, për të përgjigjur aty. Edhe për të përgjigjur, edhe për të ardhur, e ka detyrim. Po duhet lejohet. E ka detyrim ligjor. Ajo që ka ndodhur gjatyre 48 orëve në komision është që dëshmini Ilir Beqaj do ta japi sipas rregullave që i cakton vetë në paraburgim. Ndërkohë që komisioni nuk vepron me rregullat që cakton në paraburgim apo pikturon në paraburgim se ka kot lirë Ilir Beqaj. Komisioni vepron si pas regulores vetë funksionimit, si pas regulores kuvëndit, si pas ligjit për komisionit e timore, si pas kodit të procedurës penale. Dhe ju si kryetare e kuvëndit do duhet kujdeseni, se kjo është detyra juaj si pas regulores, që veprindaria e komisionit tjetë në përputhje me ligjin, jo tjetë në përputhje me regula që i cakton vetë Ilir Beqaj. Tho do vi unë komision dhe do flasë si pas një procedure që e caktoj unë. Jo, do flasi si pas procedurës, pa jam ohuar të drejtën e fjalës, po si pas rregullat funksionimit të kuvëndit. Nuk mund marim ne mjetet posaçme, a i mundoj të ketë mbrapa si sfond edhe një tank me ty të ndrejtuar deputetve të opozitës për të intimiduar. Po këtë nuk e lejon rregulloria. Prandaj dëshmia e ti do duhet meret